Në fillim ku kam qenë jashtë këtë më, se ti s'di gjë se ku ke qenë. Po kështu i mohon të gjithë, Lori, po pra i mohon, po mohon, se ta ka thonë, është më e poshtra për mu, po që ta ka thonë, ta ka thonë. Po se s'dëgjon. Se ke dëgjuar, se s'do të dëgjosh. Do t'i hedhësh, do t'i hedhësh gjëra në njëra se dëgjova Lori. Danja, dëgjova Danja. Dhe për Danja ta thash që është Lori Danja. Po unë dëgjova Lori, unë dëgjova Danja. Atë natë ta thash, sepse unë dëgjova Lën. Jo, mo, kjo të ka thonë, po kjo të ka thonë që Duke pas parasysh se jam moderatore dhe gazetare, mos ki besim te fjalët më të shkurta. Dëgjoj veshët e mi. Po s'i ke mirë veshët e tu. Se s'i kupton, pra, kupton që thotë kjo. Erdhe në pikën që që po e çdo gjë me sherr. Erdhe në erdhe në pikën që i vure sherr në gjithçka. Fjalia ka qenë kështu. Mirë, mirë, u kry, u kry, u kry, u kry. Nëse kur të ka thonë kjo vajzë. Po u thash Danja, ti ke thënë. Të lutem. Kur ka thonë Gerta mos beson këto gjana se s'janë të vërteta se mundohen me t'i saju ti ka thonë me kokë jo mos me ja hedh në poshtë kot ndërsa për pjesën e përfaqësimit divanit të kuq prit nëse po flas. Unë dëgjoj me veshët e mi atë punë. Përfaqësimin e Përfaqësimin e divanit të kuq ta solla unë. Kuq ta ka sjellë kjo. Jo në atë mënyrë se si po ta thotë tani, por që ka ndiku ti me u përfol ka ndiku shumë. Dhe nuk e ndalu. Nuk ta ka sjellë në atë mënyrë me kas që ty me të ngrit. Me të ngritur e për të ngritur e kam sjellë sepse para asaj, më dëgjo mua. Por që u përfol, vazhdoi të përpara se ti thoja përfaqësimit të divanit të kuq, i kam thënë, i kam thënë, përpara se ti thoja përfaqësimin, i kam thënë pse jo, një sekondë. Ti me këtë lloj strategjie, jo, nëse je mundu me përdor këtë strategji, me gjasme me na ngrit edhe neve. Për çfarë duhet mua kjo strategjia për ta përdorur? Për çfarë? Për çfarë duhet ta përdor Lorin? Për çfarë e kam përdorur Lorin deri tani? Jo, jo, jo. Për çfarë e kam përdorur Lorin? Është shumë e thellë, është shumë e thellë. Ajo po për çfarë? Atëherë edhe një herë po të them, përpara se t'i thoja përfaqësimin e divanit të kuq, i kisha thënë Lorit që pse jo mos shkosh ti në finale. Dhe kjo më tha, dhe kjo më tha më motivo, kam nevojë për motivim, për energji. Dhe e bëra. Po ta dhash pra përfaqësimin. Kjo do shet, kjo do të shet, kjo do të shet, po. Ja nëse të ka thënë kështu këtë fjalë, nëse ti ja ke kërku të me ngresh edhe të me bërë kështu. Më motivo, më motivo me fjalë, më motivo, jo, motivim më të madh, pra s'ka se me të zgjedh përfaqësuese. Po pra, ça ka motivim tjetër më të madh? Po, moj, pse ça don ti? Me të bën pushtet, pra me të bën përfaqësuese. No, ishte diçka tjetër. Ishte ja ke kërku ti këtë gjë para përfaqësimit. Po, po more. Ja ke kërku këtë gjë, më përgjigj pak kësaj. Vetëm kaq përgjigj. Para përfaqësimit. Po të them, po të flas, po të përgjigjem. Po jo. Nuk është me po jo, le të përgjigjem tamam. A ju ke, ej, a ju ke drejtu të lutem me ngri pak me Jo, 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 më motivo. Më motivo. Se s'kam energji, s'di ça të bëj. Po, para përfaqësimit. A ka qenë para përfaqësimit apo jo? Po, po jo, më para përfaqësimit. Të beton, o do më lësh të flas. Para përfaqësimit, po jo. O Lori, shumë mirë thot. Para përfaqësimit e ka thënë. Po, thuj moj po jo, para përfaqësimit apo jo? Është para, më para. Para më, do më lësh të flas apo jo? Unë nuk gënjej veten time. Ore, para përfaqësimit apo jo? Para përfaqësimit apo jo? Ja ke kërku këtë gjë? Po, po lëre se Lori t'i mohoka gjitha. Ça, ça, ça po nxjerr ajo sot njerë, s'i mohon çdo gjë, mi gocë. Po ça mohon çdo gjë? S'po më lini të flas! Po para përfaqësimit apo jo, moj? S'po më lini të flas! Varja. Para përfaqësimit apo jo?